atësorit e kemi pranu. Ne e dim që paku atësorit është ekskluzivisht me u dhonë drejta të avancuara sërbëve në Kosovë. A është e vërtit? Zana, kemi bu gabim... Atë gjithë kjo qëllim ka qenë me marë për krahjen prej Sërbisë. A kemi bu gabim kure kemi pranu? Ne se kemi marë për krahjen e Sërbisë, ka dështu, po e thuti, e kemi marë, sot Kosovë është shteti pavarur, dhe për sovranitetin e diskutojmë shpesher me profesor Arifi në studi, thot nuk kemi shtet edhe aqë sovran, pavarur jemi, po ju edhe aqë sovran. Dhe kjo situatë rëgën që në basej, ne kemi probleme realet funksionimit dhe pse duhet jashtojmë edhe një element shtes dhe funksionalizimit shtetit? Shiko, na pakën atizohet e kemi pranuar si kompromis për të fituar njohjen dhe për të fituar mbështetjen e shtetit bashkuar të Amerikës dhe vendeve të bashkimit Europian. Ka qenë synimi në blok me pasë në bështetjen, dështoja e pjesë. Po, mos e këshun pranu pak në atisarit, i shpal pavarësia dhe nuk e këshë pasë asë një njohje. Jo të e shpal pavarësin dhe të vinë njohjet brenda orësh dhe minutash. Shpal e ka qenë e koordinuar, se s'ka qenë një. Prandaj, e koordinuar sepse ke pranuar pak në atisarit, pra, unë e pranoj që pak në atisarit ka pasë kompromiset e veta. Por nuk ta kishtë do mundësin të sot për të antarësuar, për të aplikuar, qoftë për të antarësuar në B, qoftë për të aplikuar në Qinë e Vrubës, qoftë të armën për të sinuar në NATO. Me ato që janë në kompromisët, e qita të drejtat pakistët sërbë ja kanë të dhonë. I kanë mërë pakistët sërbë, e qita të drejtat. Ato të drejtat janë shku, nuk ndërohen të drejtat që i kanë vitu ata. E gjithë esenca është që dështimet politike, po e mundësojnë që dhe ma shumë realisht mi dhonë të drejta ose me kristalizu, ose me manipulu Beogradi me ato drejta minimale që i ka pas pra. Nga një asocion që është arrit marveqje, si pas ligjit të organizatë avjo qeveritare, kemi kaluar jo një një vetë menagjim, jo një metod tjetër, dhe në këtë mënyre duke shtyrë për më të zbatuar ato e që. Êshtë mekanizm shtesë, sepse kryeministri që është në detyrë tani Albin Kurti, ka mbledhur në vitin 2018-2019 200.000 firma për ndalimin e Zajednicës. Këto firma... Zajednicës po, po asasionit që. Por njëti Albin Kurti, Albin Kurti ka qenë kryer një procesit dialogu, ku si që përthët edhe Zani, e ka pranuar një lloj asociacioni që mund tjetë edhe një autonomi më zgjeruar, ose përthemi një të drejta më shumë se që që ka përcaktuar marveshët 2013-2015, dhe nështëta, kur themi e ka pranuar draftin, a ka thënë e pranej draftin dhe në shuj në plëtnim, në blok me marveshët tjera, por marveshët nuk pëzbatohen në fakt dhe, a duhet shkoj Albin Kurti në gjykatën kushtetuese, nëse nuk ka zbatim të marveshjeve të 27 shkurtit të vitit kaluar dhe të orit? Në politik nuk ka mundësi me u dërzu nëse diçka nuk zbatohet. Pra, nuk për zbatën Serbia, gjeje metodën se qysh me detyru zbatimin nga ona e Serbisë. Qysh është metoda? Kosova duhet ta bëj? Nuk ka mundësi tjetër. Dhëtë kemi edhe garancinë ndërkomtare që kjo të bëhet. Pra ndaj garancinë ndërkomtare që ka po dënë që nënë sop i kishtë edhe bashkurat Amerikës në derë. Zbatoja asocionin, pjesën tjetër në LNV. Edhe unë jam i bindu, po zbatur obligimet që vinë nga Kosova, që është metoda me mirë për të detyruar Serbinë, për të zbatuar marveshët, sepse e pamë që edhe kapitullit 35 edhe zyrtarisht ju bo obligim Serbisë. Pra, këtu nuk jam prej qëllit. Jo, ka obligime dhe Kosova ka bimë 35. Po, të ka obligime, po, që hupë Kosova, po, dhe? Jo, Kosova ka unë shumë. Po, du me thonë. Kosova ka unë shumë. A shtetë bashkuarat Amerikës, a Serbia, a Beja, nuk shko me ten, ka me gjithëtëru Serbinë. Po, ja që të kushte. Kushtet? Po, prandaj, nuk ka levizje drejt Bejes nëse synon, a e mundet mi synu që shë synon edhe Kinën edhe Rusinë. Ne nuk... Nuk dishojmë aty, por nëse dënë levizje dhe i bashkimit Europian, nuk mundet pa i zbatu këtë obligime që dalin nga... është kërkese pa barabart që i bëhë shtetit tonë, që të plëcohet të nëzirët pika. E thadhe Bakojanis që... Jo, të nëzirët një pikë prej anekset e orit dhe të zbatohet. Pika është ma delikate, ma ndishme. Pika është ma godice. Pika është që shkatron stabilitetin shtetit. Pika që e shkatron edhe... Zonis, për thot që e shkatron stabilitetin e shtetit, sëpse... Jo, una, do me tjerën dit një njëzit... Ka mekanizma që nuk e lejojnë to. Jo, kush e cilë e da mekanizma? Kush e në të mekanizma? Savisari, është shtetë, gjykata, kush e tu... Ka mundet me marë asociacioni vendim me bashkë këtë tjerë që e... Asociacioni merë vendim, mas me lanë ty me hy, as me polici, as me siguri, merë vendim që mas me kontrolu të as një segment jetës atje. Jo, po në bas draftit po.
As në bazë draftit. A ki sot pa u bo stacioni që në Kosovë atje në veri nuk mundesh me emnuti drejt. Veri sot për shembull e ki komandon po. Po do të thotë edhe në kalunën s'ke mujt me emnu. Mirë, mirë. E ke pas komandantin serb, zëvendës komandantin shqiptar. Ndërsa edhe në krye ki komandantin shqiptar, zëvendës komandantin serb. Çfarë është? Ky është kompromisi. Apo flasë për shtetin unitar. Çka mundë çaj komandant unitar? Një sekondë, një sekondë. Shtet unitar i bën zan. Shtet unitar i bën. Në qoftë po pajtona që ka kompetenca më shumë se sa ti. Shtet unitar i bën kur. Por jo kompetenca që mund ta bëni me bosha si shtet vetë. Jo, vetëm një krasim vogël. Kur Ministria e Maqedonisë emëron drejtor policie në Tetov, një, po tham, një bosnjak ose një maqedonas, ai shkon. Është dalë kush. Neve nuk mund më emëron një drejtor policie shqiptar. Po, në veri. A ke a patëm shtet... ministër shqiptar në Maqedoni? Kur ke pas, a? E kemi tani po kur? Po prapa ki. Po sa po policia ka shqiptar atje, sa ka këtu serb këtu? A këtu i ki... Jo, prandaj po du me thonë. Aspektet e mekanizma vigjor... Jo, në raport. Nuk janë të rëzikshëm, sepse atun ju humbet efekti momentin që... Po, efekti humbet, kur ti... Për të kaluar, për të regullat... Të arnua nga atisari, a kemi në shtetë unitar. Shtetë unitar nuk parashikon e ndarje etnike dhe raporte etnike. Prandaj po duhet me kalu në perat vije në hol me po, apo shkelet kushtetuta, jo, momentin që pjesë që shkelet kushtetuta, ambasadori finlandez, nëse... Në qofë se bota stacioni, vërsta një pytja ardhë, bota stacioni, fillon mu zbatu, ata shkelin vije në pas kushtetuta. Jo, shkelin. Si pas kushtetuta. Jo, a stacion për të imaginuar, po si pas kushtetuta. A mundet kush mjau revukua dhe në stacionin? Këne minoriteteve, jo, a mundet kush, a ka mekanizm që ja të heqë? E para, e rëndësishme. Ndërkombëtarët i zgudzon, për ndërkombëtarët zgudzon. Nuk ka kompetenca i me marë kompetencë të cilat mund të shqoj, qoftë ndarje, qoftë shpallën i republike. Autonomi? O nuk mundet. Qysh? O nuk mundet. O në basë.